Ngjarje e rëndë në Greqi. Nëna bashkë me të dashurin e saj vret djalin e saj të mitur. E rëndë është ngjarje raportuar nga mediat greke ku gruaja dhe i dashuri i saj polak akuzohen se kanë vrarë djalin e saj 7 vjeçar. Akoma më tronditse bëhet ngjarja pasi zbulohet se 7 vjeçari është vrarë para 5 vitesh dhe trupi i tij u fshehën në një kuti veglash pune. Policia greke ka arrestuar nënën greke dhe të dashurin e saj polak, 33 vjeç, ndërsa pritet të zbardhet ngjarja e plotë. Mediat greke shkruajnë se historia e tmerrshme ka nisur 5 vite më parë me shtukjen e 7 vjeçarit në Kipseli. Nëna në atë kohë pretendoi se fëmijën e kishte pasur babai, ndërkohë është publikuar dhe fotoja e 29 vjeçares, Kristina Claudia. Nëna e djalit 7 vjeçar, e cila akuzohet së bashku me partnerin e saj, vran dhe më pas i futën e shtrat në një kuti mjetesh, të cilën duket e polaku e mbante me vete.